Përshëndetje të gjithve, po fillojmë lajmet orës 15 në RTK. Kryeministri Albin Kurti foli në mbledhjen e qeverisë për takimin e zhvilluar në Bruxelles në kuadër të dialogut me Serbinë të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ai tha se ndër 6 kapituj që ka parashtruar në takimin në Bruxelles, është edhe njëja reciproke ndërmjet të dyja vendeve, zbardhja e fatit të zhdukurve, si dhe marrëveshjet që janë tejkaluar dhe se cilat duhen vazhduar. Kurti ndërkaq në konferencën për medie pas mbledhjes tha se reciprociteti është fryma e dialogut ndërmjet të dyja vendeve. Opsionet që janë pranueshme për neve janë opsionet të cilat janë në përputhje me kushtet ushqimore dhe ndjeshmëri në Republikën e Kosovës dhe në frymën e parimit të reciprocitetit. Kur thuhet njohje reciproke në qendrën e marrëveshjes, kjo do të thotë që reciprociteti është fryma e dialogut. Nuk mund të ketë dialog pa frymë. E fryma është reciprociteti. Opsionet ku Kosova duhet që të prodhojë torga neutrale për vetë vetën nuk vinë në sferë. Në mu si kryeministër, në këtë urheqje demokratike pas zgjedhjeve të 14 shkurtit vitit kaluar, nuk mund të ketë parlamentari status neutrale në Republikën e Kosovës. RKS e në tabelat e Kosovës. Dhe matje kjo është përputhje edhe me vetë zotimit e Beogradit të bëra në Bruxelles. Ata nuk do duhet asë t'i përdojnë, asë t'i përdojnë, asë një torgë me ato akronimet dhe dënëminimet e tjera pas datës 15 janarë të vitë 2018. Prandaj, opsionet në përputhje me kushtet ushqimore dhe ligjshmëri dhe në frymën e reciprocitetit në raportet bilaterale përfshin dhe dialogut, së dialogu është raport, është dialog për raport, së dialogu është raport, vinë në konsiderit të tjera të jo. Presidentja e vendit Vjosa Osmani ka pritur në takim për përfaqësuesin special të Bashkimit Evropian për dialogun Miroslav Lajçak dhe të dërguarin e posaçëm për Ballkanin Perëndimor të Shteteve të Bashkuara të Amerikës Gabriel Escobar. Të dy emisarët gjatë ditës pritet të takohen edhe me kryeministrin Albin Kurti, zëvendës kryeministrin Besnik Bislimi, me partitë opozitare si dhe me përfaqësuesit e komunitetit serb në Kosovë. Escobar e Lajçak po qëndrojnë në Kosovë me qëllim të arritjes së një zgjidhjeje për të shmangur tensionet e reja në teren, teksa më 25 gusht, ata do të vizitojnë edhe Beogradin, ku do të takohen me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić. Kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradina, e ka quajtur të frytshëm takimin e brëmshëm me të dërguarin e posaçëm për dialogun Gabriel Escobar. Ai në Facebook shkroi se gjatë darkës në rezidencën e ambasadorit amerikan Jeffrey Hovenier me të dërguarin e posaçëm për dialogun Escobar diskutuan për gjetjen e zgjidhjeve rreth zbatimit të sundimit të ligjit në veri të Kosovës. Ai shtoi se Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë aleat dhe mik i besueshëm, ndërsa së bashku do ta ruajnë paqen dhe sigurinë. Emisari Slovak i ngarkuar me çështjet e dialogut Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak deklaroi në një intervistë për BBC në gjuhën serbe se takimi ndërmjet Kurtit dhe Vučićit nuk ishte i kotë. Ai tha se ka arsye që takimi 18 gushtit mes liderëve të shihet pozitivisht, nga se palët për herë të parë diskutuan qëllimin përfundimtar të dialogut, marrëveshjen gjithëpërfshirëse për normalizim të marrëdhënieve. Emisari tha se atmosfera ishte më e mirë se në takimet e kaluara, por shtoi se nuk pati zgjidhje të problemeve më urgjente. Lajçak tha se mund të paramendoj çfarëdo situate, përfshir edhe atë që të dyja palët të mos lëshojnë fare këso dokumentesh, por edhe më të këqija, mirë po theksoj se duan të shmangin ato. Ukraina shënon sot 31 vjetorin e pavarësisë, por edhe 6 mujorin e luftës me Rusinë. Presidenti Volodymyr Zelensky dhe zonja e parë kanë vënë kurora lulesh për t'i nderuar që të gjithë ata që ranë për lirinë e Ukrainës. Ukraina shënon sot 31 vjetorin e shpalljes së pavarësisë, e cila një herët korespondon edhe me 6 mujorin e fillimit të pushtimit të vendit nga Rusia. Ushtria Ukrainase ka për të ditur se që nga fillimi i luftës janë vrarë pothuajse 9000 trupa ushtarake, ndërsa Organizata e Kombeve të Bashkuara ka konfirmuar vdekjen e rreth 5500 civilëve.
në kryeqytetin Kiev është ndaluar çfarëdo organizimi për të festuar këtë ditë nga frika për ndonjë sulm të mundshëm të forcave ruse. Presidenti Ukrainas Volodymyr Zelensky në fjalimin e tij për ditën e pavarësisë ka thënë se Ukraina do të lufton deri në fund. Po mbahemi tash e 6 muaj. Është e vështirë për ne, por shtrënguam grushtat dhe po luftojmë për fatin ton, ka thënë ai. Budemo biti za ne do kinca. Mi trimajemosh 6 mesecev. Presidenti Zelensky dhe zonja e parë Olena Zelenska kanë nderuar ukrainasit që janë vrarë gjatë luftës me Rusinë. Bashk kanë vënë kurora lulesh në murin përkujtimor në afërsi të katedralës Shën Mikelit në kryeqytet. E presidentja Vjosa Osmani me rastin e ditës së pavarësisë së Ukrainës i ka dërguar letër presidentit Ukrainas Volodymyr Zelensky. Presidentja shkroi në letër se i mbështesin ukrainasit shpirtërisht dhe në veprime me çdo kapacitet që munden derisa Ukraina të fitojë, ndërsa theksoi edhe vendosjen e sanksioneve kundër Rusisë. Osmani shtoi se Kosova mbetet plotësisht e përkushtuar për të thelluar bashkëpunimin mes dy vendeve dhe popujve, ndërsa falenderoi Zelenskin për pjesëmarrjen e ushtarëve Ukrainas në misionin e paqes në Kosovë, për të cilët kanë ndarë medalje ushtarake presidenciale. Ndërkaq Osmani në ditën e pavarësisë së Ukrainës priti në takim një grup gazetarësh Ukrainas të shtrehuar në Kosovë. Edhe kryeministri i vendit Albin Kurti ka theksuar mbështetjen e Kosovës ndaj Ukrainës. Ai tha se nga dita e parë e kanë dënuar agresionin rus ndaj këtij shteti. Sot është dita e pavarësisë së Ukrainës, pikërisht sot në këtë ditë janë bërë 6 muaj prej se ka filluar agresioni i paprovokuar dhe i pajustifikuar i Federatës Ruse në Ukrainë me 24 shkurt të këtij viti. Nga dita e parë, ne kemi dënuar ashpër agresionin rus dhe kemi mbështetur sovranitetin dhe integritetin territorial të Ukrainës. Jemi solidarizuar me popullin Ukrainas, duke ofruar strehim dhe kushte pune për 9 gazetarë të cilët tashmë janë bërë banorë të kryeqytetit tonë. Ambasadori i SBA-s në Kosovë, Jeffrey Hovinier, me rastin e 31 vjetorit të pavarësisë së Ukrainës, ka shkruar se është përkeqardhje që në këtë ditë bën 6 muaj prej kur qeveria ruse filloi pushtimin e paprovokuar dhe në shkallë të gjerë të Ukrainës. Hovinier shkruan se Kosova ka reaguar shpejt duke dënuar pushtimin e paprovokuar dhe të pajustifikuar nga ana e Rusisë dhe duke shprehur solidaritet të plot me popullin e Ukrainës. Sipas ambasadorit amerikan, Ukraina po lufton për të mbrojtur jo vetëm demokracinë e saj, por edhe mbijetesën si shtet i pavarur. 6 muaj pas fillimit të luftës në Ukrainë, për të cilën shumë ekspertë besuan se do të përfundonte brenda pak ditësh me fitoren ruse, luftimet në pjesën lindore të vendit po vazhdojnë pa ndërprerje, derisa fundi ende duket i paqartë. I grashdën Rusiske Federacije. Me 24 shkurt të këtij viti, Rusia ka nisur një sulm të madh kundër çocëve në tërë territorin e Ukrainës, duke sulmuar nga ajri, toka dhe deti, dhe duke nisur luftën për të cilën shumica analistëve, si dhe vetë Kremlini, besonin se do të përfundon me fitoren ruse brenda pak dite. Megjithatë, Ukraina, e ndihmuar nga Perëndimi, arriti të ndaloj ofenzivën masive dhe të befasoj botën, duke e detyruar armatën e dytë në glob të tërhiqet nga pjesa më e madhe e territorit të cilin tentoi ta okupon. Përveç kësaj, forcat ukrainase arritën të japin ushtrisë ruse disa goditje të jetë fuqishme, përfshirë edhe fundosjen e kryqëzorit Moskva, të cilat u ponë si goditje të mëdha simbolike dhe praktike. Megjithatë, Moska arriti disa fitore të kufizuara, më e madhja prej të cilave ishte marrja e Mariupolit, dhe përqendroi forcat në lindjen e vendit në territorin e njohur si Donbas, ku që nga viti 2014, pjesë të mëdha të rajoneve janë në kontroll të separatistëve pro-rus dhe forcave ruse, ku në vend të tentimit të arritjes së fitores së shpejtë dhe efikase, forcat e Kremlinit përqendruan sasi të mëdha të armatimit në pjesë të vogla të territorit, duke shndruar luftën në një përsëritje të betejave të gjata artilerike të luftës së parë botërore, të cilat po shkaktojnë viktima dhe dëme të mëdha në infrastrukturën civile.
Forcat ukrainase po vazhdojnë të mbrojnë pjesën më të madhe të territorit, duke detyruar Rusin të paguan shtrenjtë në njerëz dhe teknologji ushtarake, për secilin përparim të vogël të cilin e shënojnë në teren. Njëkohësisht, arritja çdo herë më shumë armatimi të rënd nga vendet perëndimore ka filluar të ndryshon baraspeshën në teren, duke lejuar Ukrainën të godas thell pas vijave ruse, duke dëmtuar kështu rënd logjistiken e forcave të Kremlinit. Gjithashtu, shpërthimet misterioze në baza dhe depot të municionit në Krime, si dhe brenda territorit të vetë Rusisë, besohet të jenë vepër e forcave ukrainase, të cilat si çduket, kanë arritur të zhvillojnë aftësi të godasin armiku në pikat kyqe, të cilat deri vonë besohej të ishin të paarritshme për ukrainasit. Përkundër presionit fillestar diplomatik, si dhe paralajmërimeve të analistëve të ndryshëm, Ukraina vazhdon të insiston se nuk do të ndaloj luftën, derisa nuk e kthen kontrollin e tërë territorit të vet. Moska zyrtare gjithashtu insiston se nuk do të ndaloj deri sa të gjitha çaqet ushtarake të jenë përmbushur. Tani, të dyja palët po tentojnë të fitojnë iniciativën në teren, por aktualisht duket se as Ukraina as Rusia nuk mund të japin goditjen e cila do të sillte deri te përfundimi i luftës, e cila deri me tani ka shkaktuar vdekjen e 10 mijëra njerëzve dhe ka detyruar miliona të tjerë të largohen nga shtëpitë e tyre. Njëkohësisht, pasojat ekonomike të luftës po vazhdojnë të ndihen në pjesën më të madhe të botës dhe mbetet e paqartë se si do të Ndërë shikues, si që po shihet, po ndisht një pamjet pas takimit që ka patur presidentja e Kosovës me të dërguarit special për dialogun Lajçake-Skobar, të cilit tani do të hynë në takim me kryeministrin Kurti. Të ditën fillon greva e përgjithshme e sektorit publik. Sindikalistët nuk arritën të merren vesh me zyrtarët e institucioneve për të anuluar grevën e paralajmëruar ditë më parë. Edhe një ditë para fillimit të grevës, ministri i Arsimit Arbërien Agafci ka ftuar mësimdhënësit që të fillojnë procesin më 1 shtator derisa këta të fundit. Theksojnë se ndërprerja e grevës mund të ndodhë veç me plotësimin e kërkesave të tyre. Një ditë para fillimit të grevës së përgjithshme, ministri i Arsimit, Arbërien Agafci, i ftoi në takim mësimdhënësit dhe drejtuesit e institucioneve arsimore të kryeqytetit. Ajo kërkoi nga ata që të mos hynë në grevë. Por sindikalistët e shohin edhe si presion takimin e thirrur, pavarësisht temave që diskutohen. Nuk po shoh të arsyeshme se çka është kjo mbledhje edhe çka është ky tubim. A donin presion? Po, besoj se si sindikat po. Do të ketë ndonjë presion, po të shohim tash rrjedhën e mbledhjes çka të ndodh. Se ka presion, e pranon edhe vetë Agafci, si pas saj, jo ndaj mësimdhënësve, por ndaj qeverisë. Unë kuptaj kërkesat e mësimdhënësve për kushtet më të mira të punës, e kam parasysh gjithë zhvillimet edhe situatën edhe globale, jo vetëm në Kosovë, por besaj në mirë kuptimin edhe vëmendjen e mësimdhënësve që të kenë të parasysh edhe interesin më të mirë të nxënësve, sepse si qeveri dhe si Ministri i Arsimit nuk kemi nevojë që të na bëhet presion për të arritur diçka. Derisa pret që mësimi të fillojë më 1 shtator, ajo thot se po bëhet përpjekje për të krijuar pakënaqësi sociale. Vendimet edhe veprimet e kohëve të fundit, edhe të kryesisë së sindikatës, edhe të asociacionit të komunave, edhe të komunave, unë jam e bindur që janë të sinkronizuara. Por të palëkundur nga qëndrimet e tyre, janë përfaqësuesit e sindikatave. Hapi parë të bëhet, 100 euro deri në ligjin e pagave dhe qeveria ta lëshojë një vendim para medjave. Hapi dytë do të ishte që zoti Sveçla me ekipin e vet thotë, dërgoni ekipin e juaj për ligjin. Qeveria vazhdon të injorojë sindikata dhe kërkesat tona, atëherë fatkeqësisht 1 shtatori do të jetë i greves dhe uroj që të ndryshojnë gjërat, sepse kur hyet në grevë përgjithshme, ajo grevë mund të përmbyllet vetëm kur plotësohen kërkesat e sindikatave.
Krye sindikalisti madje thot se u janë shterur të gjitha mundësit e tjera dhe se nuk ndihen me faj që gjithë kjo situatë do të faturohet në logaritë nëzënzve dhe prindrëve. A e konsiderojnë betën bashkëpajtor me qeverin për gjitha këto, sepse edhe prindrët janë ata që do të paguaj kosto për të bërë zgjidhje për të përsjellë fëmijët. Sinqerisht po ju them jo. Fjalën e fundit e ripërsëriti shefi i qeverisë kur tha se nuk ka vend për grevë, por për punë. Sipas ekspertëve, 2/3 të kontinentit janë goditur nga motje ekstrem për shkak të nxehtësisë së madhe dhe mungesës të rreshurave, kur niveli i thatësisë nuk është përsëritur që 500 vjet. Vala e motit jashtëzakonisht ngrohtë dhe mungesa e të rreshurave vazhdojnë të shkaktojnë telashe për bujqësinë në Evropë. Të dhënat e fundit të publikuara nga Observatori Global i Thatësirës, grupi shkencëtarëve të cilët monitorojnë nivelet e thatësirës në botë, ka thënë se momentalisht gati 2/3 e kontinentit janë në gjendje kritike. Sipas tyre, 47% të tokave evropiane janë tharë tërsisht, përderisa 17% të sipërfaqeve të tjera janë në gjendje kritike. Sipas tyre, kjo thatësirë, niveli së cilës nuk është përsëritur që 500 vjet, do të ndikoj keq në sasinë e përgjithshme të drithrave të prodhuara këtë vit, ndërsa nivelet e ulta të lumenjve dhe liçenve nënkuptojnë telashe të reja për situatën energjetike. Sipas ekspertëve, situata pritet të përkeqësohet edhe më tej, pasi nuk pritet të rreshura të mëdha deri në nëntor të këtij viti. Të nderuar shikues, kaq kishim edhe për këtë edicion të lajmeve. Faleminderit që na ndoqët. Mirupafshim.